Tërheqja e firmës që do të kryente riparimet në kompleksin rezidencial Lieda si pasojë të dëmeve të shkaktuara nga tërmeti I 26 nëntor 2019 ka ringritur në protest banorët. Ata janë shprehur se edhe pse kanë kaluar 18 muaj, nuk ka diçka konkrete për nisjen e punimeve. Sipas banorëve, firma fituese e tenderit është tërhequr zyrtarisht dhe tashmë situata është e paqartë, veçanërisht pas përfundimit të fushatës zgjedhore. Tërheqja e firmave nga zbatimi I projektit. Kjo me argumentin që ka mos përputhje mes projektit dhe preventivit të bërë. Këtu duhet përqendrohet e gjithë puna institucioneve dhe të të bëjnë verifikimet e duhura dhe mos e marrin këtë thjesht si një tërheqje të një firme private sepse s'ka interes në proces, por të merret si një shkak serioz. Kan kaluar 18 muaj mbas tërmetit edhe sipas sikur se kemi deklaruar përpara bashkisë që firma e parë fituese në tenderimin që u bë për pallatin ton do të rrihiqet në formë jo zyrtare, tashmë është zyrtare dhe ne burimet tona e kemi. Ashtu siç do të rrihiqet dhe e dyta dhe e treta. Kjo do të thotë që tenderimi për pallatin ton ka dështuar dhe do anullohet se procedurë, sepse me argumentet që ka përdorur firma e parë, e cila është tërhequr dhe e cila thotë që ka mospërputhje preventivi me projektin dhe kjo edhe projekti është pjesë e pandashme e kontratës, e cila do thotë detyron kompaninë në bazë projektit të zbatojë projektin dhe preventivi është nuk përputhet me projektin, që I bie kostoja, e cila është për llogaritur për pallatin ton me projektin që është bërë nuk mjafton. Ne kërkojmë një zgjidhje dhe një sqarim ashtu se sikur erdhën përpara zgjedhjeve që na njoftonin nëpërmjet Facebook-un, takime nga afër, do vinë, tani filluan, tani u vënë skelat, tani erdhi punëtori I parë, nesër do vi punëtori I dytë, kuptove? Sot e kësaj dite nuk po vjen asnjëri dhe nuk po jep asnjë një lloj sqarimi. Dhe realisht nuk kemi më shpresa se ja vlen të bëhet apo mos të bëhet fare. Të paktën të japin drejtim. Qofse nuk bëhet, nuk bëhet. Me këtë si po shkon kjo situatë? Në shkresën drejtuar bashkisë të Durrësit, firma fituese e tenderit pretendon se preventivat e artuara nga studio projektimit për zbatimin e këtij projekti të rikonstruksionit nuk përputhen me punimet në teren. Pasi pallati ka dëmtime të rënda dhe për këtë arsye nevojitet një vlerë më e madhe. Fondi përcaktuar për riparimin e pallatit Jedas me sipërfaqe totale 32.000 metra katror është 247 milion lekë të rinj. Ndërkohë banorët kanë deklaruar se do të përshkallëzojnë protestat. Ne normalisht do presim gjitha procedurat ligjore të tenderimit dhe në vijimësi do të përshkallëzojmë protestat tona qoftë edhe deri në kryeministri. Ka qenë ky kryeministër, që e ka shitur rindërtimin e Durrësit në të gjithë mitingjet e tij politike gjatë fushatave, por nuk bëhet mitingje me shtëpitë të ndërtuara nga javë fundjava ndryshe, por me këto objekte që ai për cilat ai ka marrë fonde dhe sot e kësaj dite janë rënoja. Kështu që normalisht edhe ne nuk durojmë dot më dhe do vazhdojmë.